nisim ditën sot me një zotëri të nderuar, I cili të gjithë krijimtarin, për kushtimin edhe gjithë energjinë e tij e jep për artin dhe kulturën e Malësisë së Madhe. Ilmi Kurti, mirëmëngjes e mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Jam e lumtur që të kam në studio dhe jam e lumtur që të diskutojmë bashkë për disa aktivitete vërtet shumë të bukura dhe shumë interesante që janë realizuar së fundmi dhe që mbajnë firmën tënde. Ashtu është faktikisht, unë jam shumë energjik edhe nuk përritoj aktiv, jam shumë aktivitete pa fund bëjmë gjatë gjithë vitit për në matë ndryshme. Gjithmonë flitet për fushën e kulturës e të artit, për asa ne në jepet edhe mundësia, sepse nuk këna asë një dojë shtetit, për gjithë shka bëjmë me iniciativën tonë, me të korrajën e gudzimin që këna na për Ama janë aktivitete vërtet shumë të vlefshme, aktivitete të cilat nderojnë edhe vënë më pa disa personalitetet të cilat meritojnë më shumë vëmendje, qoftë nga institucionet, qoftë nga mediat, qoftë edhe nga qytetarët, për të ditur se kush janë disa personazhe vërtet shumë të rëndësishëm për kulturën dhe artin. Shike, përderisa unë jam me thashë edhe herë një bajjet shumë aktive, edhe jam shumë I kujdesshëm përpjekjem me zgjallë personalitete, me zgjallë figura, njerëz interesant që me të vërtet e meritojnë edhe me të vërtet e gëzojnë edhe respektin e publikut e të shikuesve, të dëgjuesve, të njerëzve që na njekun, na mbështesin. Kështu që mendoj që është një shërbim I mirë. A është të vështirë Ilmi të bësh këtë katalizatorin? Pra, këtë nxitjen e aktiviteteve, si shtë I thua, nuk ka shumë mbështetje. Dhe kur nuk ka mbështetje, është të vështirë të ecësh përpara, mund të realizosh 1-2, po jo aktivitet pas aktiviteti gjatë gjithë vitit. E vështirë është, natyrisht është e vështirë, se njerëzit, me thonë të vërdet, me kanë I sinqert, nuk kanë atë interesin e fuqishëm që kishin ma përpara, janë të ftohën, janë edhe nga ja kjo që nga dita në ditë në gjojnë gjithë farë dhe lajmesh pa hishme, pa dashtën, pa gjana, kështë që nëllin të të na për që ditë botë, këtë vend që ka beku I malë, zënë vend ma të bëgër, njerës ma të mirë, talë botën me shkëtit, si në Shkodër, në Malësi, në malë zenë, po prapë si prapë dhe të nërë, ne s'ka në ka shkojmë, po në ka për dhe ne kjo frujma, pa e qujën e pa dashtën, se s'pa zdisim ja vojemën, edhe ka, edhe hasim vështërësi, po shumë njëca njerëzve na mbështesin se na njofin, din që na jena njerëz që bëjmë gjëra vetëm gjëra serioze. I menoj, stërmenoj disa 10 herë deri që ta marr vendimin me bën një aktivitet kushtuar X personit fjala bën. Që mos me pas justifikime, mos me gjet njerëzit mu për çaja bani si e bani, veç me ai me justifiku veten e vet përpara nesh, përpara miqve, përpara shokëve. Don zoti Malësi të madhe ka njerëz mrekullueshëm të jashtëzakonshëm që kanë vlera shumë mëdha. Sa kohë duhet pak a shumë për të organizuar një aktivitet apo një event? Sa kohë përgatitesh ti? Ja, unë jam bë ekspert, edhe kam një gjë që mu më vi njerëzit, është që kur t'jo fitosh zemrën e besimit njerëzit, nuk ma vështërsojnë, edhe nuk kam nevojë me I thonë 3 herës, 2 herës, dikuj I qoj ftesën edhe ata e din që nuk I shgënjaj, nuk është pak atë me shku diku një aktivitet e mu knaq, me ne 2 orë me të du, si 20 minuta, nuk ka pak. Edhe gjajnë të njën I tjetër, në takona me mishtëri, me shoktëri, me njohje, me kështu. Edhe shfasim vlera që në mungojnë, si që thash vetëm, në mungojnë, në kërë nevojë për ma shumë, se që këna vetë mërna vetes, në kërë nevojë me ditë ma shumë, me pas ma shumë, e kur bin personalitete, bin njerës që janë plot me të mbushur me kulturë, me artë, me mendje, në rritën e me kështu, shumë e bukur. Absolutisht po. Herën e funit, po ata një Namik Selmani, një shkrimtar, poet, një publicist, njëri I kompletum, nuk di me të thonë ti çfarë personalitetit, aja është Çam nga Saranda, por jetën në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Mund të ketë bërë 200 libra, të që bënë me të dhonë, dikosh 200 libra me I që shpi, edhe thuku me që duhet makina, ja me I shkua, me I bo të në ata. Mirë pa erdhe në Shkodër e ma kanë priti jashtë zakonisht mirë, ishte një ditë e veçantë sepse aja dhe natyra ti përsen është shumë e amën, shumë njerëzore, shumë që sa herë të hapin gojë ke që I me një të I folë.
ishte një ditë e bukur. E vërtet, një personalitet vërtet i shuar, i cili u njoh për herë të parë në Shkodër edhe patëm vërtet kënaqësinë ta dëgjojmë tek fliste për veprën e tij të fundit, por edhe për veprat e tij të mëparshme. Gjithashtu në këtë aktivitet janë shpërndarë dhe disa akordime, disa çmime ambasador paqe. Vërtet njerëz të rëndësishëm edhe njerëz të cilët e meritojnë atë çmim. Nuk po flas për vete. Ja, unë thash, nëse ka meritu, dikush e ke meritu ti, po pa rëndësi ka kjo se të shë në me i ba lojë njëni tjetrit, është një shprehje e bukur. Nuk bëhet. Si thotë, nëse Zoti zot njëni tjetrin gjaj vet. Kupton? Pra na me luftu njëni tjetrin, po ti e ke meritu plotësisht edhe të gjithë miqtë rreth shoqërisë jemi, artistë, poetë, shkrimtarë, secili bëjtën e vesh fjalë mira. Më ka thonë për ty. Faleminderit. Më kanë bërë komplimente Si i përgjedh Ilmi persona që do ta marrin këtë titull, është vërtet një titull i nuk madh, është fusha me unë jam ambasador i paqes si persgjellën prej dikujt tjetër. Po duke qenë se mua ta më vjen mjekun tashmë se i këtë të mirë kohë se njëna misiona shoqëriona, duke pata se unë organizoj herë pas herët aktivitete, ata të shim janë afru mu edhe ata për mu bala ata gjallë për veti, sepse një qëllim e ka se cili ku dhe me boj gjallë, e më thëj nej për zgjallë për shemë, 3-4 persone, unë nuk i zgjallë për i ditas për javë, po të betohem në zëtë që se besën, unë vënej se thash i du me i matë mirë, me i për shumë mirë, sepse mos me gjetje si vekime, pse boni këtë, që boni këtë, që ka bëgë, që s'ka bëgë, po me ke njërë, për shemull qela, në që se e manë mena i plago, aja është misionari paqes, të 35 vjetë, a i punën për pajtimin e gjase. Është një burë që i gëzën respektin e çdo malësori, çdo njeriut që e njeh qenën, a ka respekt për të qenë Mustafa. Edhe ose për para disa tjera kam bërë një rock 93 vjeç, tash me bo Rock Muqen, 93 vjeç, ambasador paqes. Unë ja kam zgjatë jetën, kur them unë nuk e kam ditë, nuk e kam menu me veti, se ka me mirë prit aq fort. Ajo një copë karton është, mos kujto se të s'kan shpërblime, s'kan asnjë lloj përfitimi. Vetë përfitimi e moral. Edhe është gëzu, aq ja bë shefi, aq se nuk di që me thonë, marrë në telefon të ashe por, ku jem, por s'ka po, adhe pip, ka kështë që këta dhe mu ma zgjasin jetë, m'japin edhe frëmse, m'japin edhe koraja, edhe dashurit madhe për njerëzit, që ne bojmë aqë sot mundna. E vërtet. Organizata në Tiranë. Po kjo është një mesazh shumë i fort, të bëjmë atë sa mundemi, por ndonjëherë njerëzit nuk bëjnë as aq sa mundemi. Unë nuk përfaqësoj atë kategori, unë përfaqësoj një kategori që prej gjepave të mi e organizoj. Të gjithë atë në që ishin atë, lënët atë korriza, printimet e tëna gjithë atë palatuve dhe luleve veti o këmble. Pse? Me u balërat, me... Aj tanin vedin... Për ta kompletuar krejt si duhet, me të gjithë elementet. Po jepet një vlerësim, edhe tanin vedin mirë, a këpten. Kje nuk kushtojnë kërgjakur, sepse na të gjithë pjesë e kësa kështë një jena. Kjo është një shumë i mirë. Me fritojnë lek edhe lek, më falë. Shok të mi gjysa i lanë për sketina, në për gjahë, në alkohol, unë as dohanë, as alkohol, as sketina, si gjahë. Unë atë lek që gjykoj se du të me jarëgju, unë nuk ma njën ish i baj aktivitet edhe që jem, i ban me zërt mish njerëzit, i ban me zërt me dasht, se kryetari i bashkisë, si në përshnes, edhe ka thënë një shprehje brillante për mua, që ma shumë mledh Ilmi Kurti për 5 minuta, se unë ba më dash me mledh, administrata më bënën 3 orë për më mledh një aktivitet, mledh, ata nuk vinë këtë. Kjo është një vlerësim. Ata vinë tanë, sepse nuk ish gënjej edhe i trajtoj si vëllezën e si motra. Unë për gjithë jetën, marësisë madhe e kom pushtu jetën artistike, pra me botu 12 libra, edhe 4 libra kam në dorë. A i ke në proces? Kam një liber që jam të bë artit e kulturës, një për sportin, edhe një liber poetik, pa tip fishtjanit, se jam unë fishtjan, pa tipin e fisht, pa duke lërësu figura personalitetet që nuk kanë qanë të ekspozuara, pa më varsesh kontributit të në tja është zakon që shëzni, se në ty të me pranu, kishim një regjim të i vazhires, fati jetë se ke përjetu, pa unë kam jetu në një vend ku kam pas parametër,
perimetër, aty ku i thënë perimetër, nuk kam guxu me kalu kanalin e Shtotrit, i thoi një vend aty në Rashkullaj, sepse pa ta kalosha kanalin e Shtotrit, mund të akuzosha për tentativë për arratisje, se ata partia sistemi që ishte objektivin familjet më të mira ka pas me shtyp e me majtë nën kontroll. E unë isha si fëmijë i vishëm, ndoshta unë e di veten se kam qenë një shumë i edukuar, shumë i mirë, po nuk e përfillosha shumë atë në pushtetarëve atë njerëz, e kishin tënë frikë familje eme se mu dhe të piketojnë, edhe një herë kam kalu kanalin e Shtotrit, kam hyp në një fik, në një të kisha, është një kish, e jashtëzakonshme, që më vanit las për atë, ashtë i veni beku më Rashkulla i Shëngjinit, edhe më kanë pa ditë shokt, më kanë ratë shpia, nuk e di me të diftu, edhe njëni prej argjave të mi, se në kanë jetu familje patriarkale bashkë, njëni prej argjave të mi, më tha mu, që ke mërë? I thash, borra nana, i thash, po për qëtë korra? I thash se hipa të fiku atë të kisha. Nuk ban tha varta me hip të fiku, tha, edhe a din tha se kisha për te i kanalit, ma prapë se prapaj, ma rikujtej, që nuk dhëtë në kalu kanalin. A imaginante është më rrit njëri në kaq i izolum, kaq prej sistemit. Njerëzit, ka sa të du që kanë bëha vepra pornore, fisnore, vepra që nuk di me t'i përshkrut, kërqi edhe trupi, i tash kam bëha një tekst këngët për një familje në Lëpërësh, ku një vepër t'jash zakonshme. Dë vlezën shkojnë në Milot me ble një kal. Edhe aty ka kanë tregu i veriut Shqipnisë. Aty të shtinë me letë shohi një burë me 2 kam të këputna, edhe në 2 kosha 2 fmi. Ky burë i kishte vdekë edhe gruja, 10 ditë ma pari, diçka. Edhe me 2 kam këputna, thot, sa me vdekë të fmi, unë i pa ja fali dikuj. Edhe del aty, kur del aty, afruan të dëvë, kalojnë e shofin këtë. Edhe ata fmija njeni për e të në fmija sjellë shërësit ti njenit për e të në vlasën. E i thot, po ti thot, do m'ja falë dikuj. Edhe natërisht aty imagineje se si çfarë situatët ka qenë. Edhe ata si janë nije, i ka thënë vlajt po i marrën. Po i marrën, po s'di që po në thu për e situatë ajo është, se kanë jetu edhe ata bashkë, familjet marë. Vlajt edhe në mësi të ajo është, e në kësoll dhe tjetë edhe, ta fnizat e ti marrën. Dalin ata shëtisin, blejnë kolin, vinë aty, i thot, fmit për i marrim na, edhe të zjerë 2 Napoleona orë. I thot, nigja, i thot, i të 2 Napoleona du me t'i dhanë me kalu dhe ditë. Jo se jam ka i blej fmit, se edhe mas mire ranu atë, sa i balli ranu me i marru me shte si një, edhe i shkurt më beti, nuk një qenë me i marrë lek me mytë. Po ja lanë një tjetërit, ja thënë, si veti me Milan mu, jepja kur t'i ikom na. Edhe bukur, i marrë i fmit e shkojnë, të jenë në shpi, kur shkojnë në shpi, po këta hajlë thojnë, që janë të fmi, thotë, orë thot ishte të këna ba, a ju pas të orë, a ju në rovë zot, e pas këni rru rjollin, e pas këni rru fisin, e pas këni rru vene, edhe i pretë mirë, pa i pretë mirë atë këtë këtën, edhe i bënë zotë shosës, edhe namen, zoj, këtë voglin keme rritë ti, këtë kunaci thot ti këtë keme rritë ti, se ishte zot i shpis, jepte urë në kuptimin pozitiv, edhe i dhët një gjej, thot, pa shara Bilal Eminin. O, këna me o po hajrin, e ka me marrë me shtanë dë njoja borninën e rën tonë, o ka me na shpërban kjo akt që kanë bëjë djelmoqat. E thot, se unë këta fmi, thot, dhe ti trajtojmë si ma mirë se tondë. Dhe një është të banen, u rridhen u banë bura. Vërdet janë histori shumë të bukura. U rridhen u banë bura. Ata ka 80 e sa vjeqa, se kanë 20-30 kanë pas t'i vend, kanë arë në grumire, kanë kërku. Ma shumë vitesh kanë kërku, me gjithë, ka metë kësha ka vdekër me, e janë taku një ditë që ma tregojnë mishtë, ma tregojnë shokë, që ka kënë një ditë si me pa vdekë, diko është vaj i malë. A këftën, vaj i gzimit, vaj i zisha të thëmë. E kja vebër, që duhet me bo burri ma shumë se kaqë. Ku ka humanizm më të malë se këtë. Absolutisht, po, absolutisht. Pra ne i thosh, unë përpjekem, këtë pikat... Dhe është mirë që këta histori të pa dëgjuara, e të pa njohura nga publiku, të mbesin diku të shkruara. Se janë vërtet shembuj shumë të mirë. Po të dhe një gjak që pa thëmë ty qesh pa premen, me një mikun tem, kolegun tem që shkrujmë të dy, më thot, ty s'di ko zotin një gjanë, thot, ta njërë që të parësizin ty, thot,
Të dhe dhe jeti shku për gjalla për deku, se ne janë maru teknit. E unë qeshi, ma një thëmë, ja, se janë maru. Në që ose në dona, e theksej me pas janë e vullnetit dëshirë, për kushtim herë të malë, se me baj liber, me baj gjatë, duhet për kushtim, duhet me njoft historin, duhet me njoft njerëzit, duhet mas me egzigeru, se ai ka nga për me zbukuruar, për me arrit vlerat i ujesh, nuk ka me marrë me kritiku me sho. Na duhet me gjetë fjallët e bukra, po edhe fjallët e bukra duhet me gjetë me një realitet, me një realitet, atin që ti njerëzit kur ta din, po marë, ka ndodhë prej men, ose sa bukra pas ka po. Atin se unë kam po ajtesh, unë e konsideroj akti i vështira, nuk mundem me thonë se s'jam ai që gjykoj, nuk më takon me gjyku këtë punë, po i shoh banorët e rrjollit, ata rrjollorët që janë në Velipoj, ata janë banorët e rrjollit Malësisë Madhe. Kanë vite që kanë shku atje, po nuk do të thosë, edhe i me shku në Amerikë, mund t'jetë ashtu 50 vjetë në Amerikë, po shqiptari je. Nuk thot jam Amerikan, se ty me letra je Amerikan, po shqiptari je. Edhe ata rrjollorë malësorët e mi janë, edhe. I kam morë një kam që kam banë 100 vjetë Malësia Briti, e ka pas dhe varëzit jashtë zakonshme të burë. Ty e përdorë këtë dhe të kolla, djali rrjollit, po banë bejë për natë shëngollit, jam me vlasit e mi malësorës, zdalë prej rreshtit, asë kërkoj në orë, në bashkruj malë, zëtë në anë e t'jaj me latë. E ata ty luftu atin në të drejtën e tyne, atin, se gjithmonë të di palë kur nuk lëshojnë pe, kujtojnë se kanë drejtë. Po nuk jena na ata që duhet me i gjiku, a kanë drejtë ta, a kanë drejtë ata. Ata kanë drejtë edhe luftojnë për një gjatë tjilë, po ty i përdorë këto varëzit e kaq goditëna, u ka kun që i duatëne, që është banë 1918 në qare, u përmenën detë kolën. Mas 115 vjeç vjen problemi, dalin aktuale fjallët e të në këtë rast. Kur zhjitën fjallët goditër, në për kangën, në për shkrimin, në për gjana, mbetet, ose bëhet legjend, bëhet një gjaj jashtëzakonshme. E vërtet, gjithmonë. E na për këtë qëllim se shkruajmë. Unë për veti këtë qëllim kam. Edhe mirë bën që e ke këtë qëllim, sepse është vërtet një qëllim fisnik për shkruar. Kur do ta shohin dritën e votimit këta libra? Dë i kam pothuajse në fund. Këtë njënin për sportin, njënin për kulturën, për artin, se ti jesh pasuesi Lukaqit, të më falni Salimonit, e shumë figurave, Vasil Raks, e tjere se po mjetë hatri mësë me i përmendan, se i kam fatë mirësish përveç lukës tanë të tjerë janë gjallë që i kene janë me fanë botnore, malësot Malësisë Madhe, nuk janë artisa lokal. E gjelë është gjoka, e njeftë ta në Europa për piktare, për njerit malla. Që janë gati për të publikuar? Unë e kam gati në fund të redaktimit ashtë, se unë me të vërtet shkruj, për nuk e redaktoj vetë, nuk i baj, nuk e kam një, ja kam mund vete një të drejtë, që mos me i besu vetit shumë, mos me banë që e di unë, nuk e di unë, e di në dhe tjerë që janë. Edhe specialisat si të mësë që... Po, merren me atë punë. Ja, që merren me atë punë, ashtë një gëzë e bërë, asë i gjojë bukur nuk bëhet vetëm. Asë i gjojë bukur vetëm nuk bëhet. Në që ose ti sa ma shumë personazhe e njerëz me pas rreth vetës, ashtë ma bukur ma rëndësishme e ma tërheqës se bëhet. E vërtet, sa më shumë bashkëpunëtorë të mirë, aq më e ndritur është edhe vepra. Unë të uroj shumë suksese, e të falenderoj me zemër për minuta që na dhurove sot, por mbi të gjitha për punën e palodhur që ti bën çdo ditë. Ty të falenderoj shumë herë si më ke ftu. Me thonë dhe pak si distancumë këm gjenë me ju, po... Fare. U riktheve dhe njërën e ekranë. Të mbane marrë, do. Për i menë ma imponovën për marrë. Edhe të falenderoj shemet jam shumë njës. Edhe është i vetë me televizion që me të thonë drejtë në ashtë e vetëm tonë. Shpesë mos jetë hera e fundi që vjen. A do të vishë dhe herë të tjera? Po tjetër, ma ishtë. Okej, mirë. E morëm edhe një. Unë nuk kam asë i gjanë këtë dritë djelët. Po, nuk jam njëri që vetë knaqem, po ta thëmë me sinceritet, nuk e se unë kam arrit. Atër që kam arrit, pa i kam arrit me punë. Nuk e se më ka falë dikoj që me lmosha, me mshira, me diçka. Unë e ndjej vetën sinqerisht plëcume dhe e ndjej vetën sinqerisht i shëptor të Malësisë Madhe e të Shkodrës. Sa bukur, sa bukur. Shkodra, Malësia Madhe, jetën krejt natyrshëm pa mu. Unë kusë se si po këta së më jeton pa ta, vërtet. Frima jeme, edhe nesër ba me vlerë, për të dhëmë si mërë kjo kërë. Ma shumë më mëjme se shofë ma Malësinë e Shkodrën, se sa jetë e jeme, se
unë 63 vjeç tash. Natyrisht mosha dhe bajnë punë e vete, me qindra, me mira, shokë, me në mëngojnë mosha dhe ma të resen, apo në ikën, pa vetëm ajo pasioni, dëshira, vullneti, e dashuria madhe që kam për Shkodrën e për Malësia madhe. Të falenderoj shumë për këto fjalë kaq të bukura, të uroj një ditë sa më të këndshme. Shumë faleminderit sot për këtë. Faleminderit edhe ju miq që keni përcjellë një intervistë të tillë, urojmë ta kemi merituar privilegjen e kohës suaj.